Përshëndetje miq të Top Channel, sot do të flasim në Top Talk për disa çështje të aktualitetit. Presidenti i Republikës ka pasur një ditë intensive takimesh për të prezantuar planin e tij për daljen nga kriza institucionale dhe politike. Plani i tij ka 11 pika dhe fillimisht ju bëi ditur në një takim drejtuesve të opozitës që në mëngjes herët, në një tryezë të përbashkët të thirrur nga Ilir Meta dhe më pas ambasadorëve të Bashkimit Evropian në Tiranë. Sot kishte edhe parlamenti, ishte një seancë rutinore e parlamentit ku kryeministri nuk shfaqi ndonjë tërheqje apo pendes për sa ka ndodhur me prishjen e teatrit kombëtar, ndërsa ironizoi opozitën, të cilën e cilësoi në një rol fals në publik. Me mua në Top Talk është nën kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe njëri nga anëtarët e Këshillit Politik që ka mision realizimin e reformës zgjedhore, Petrit Vasili, me të cilin do të flas pikërisht për këto çështje të aktualitetit. Përshëndetje zotit Vasili, faleminderit që vjen në Top Talk. Juve sot ishit në takim me presidentin. A mund zbulim diçka nga ky plan 11 pikësh i kryetarit të shtetit? Kryesorja mbi të gjitha ishte që kemi të bëjmë me një tentativë serioze të të vetëm institucion kushtetues solid që ka mbetur në Shqipëri, lidhur me një plan që kishte të bënte me integrimin evropian. Pasi ishte qartë që ka një kryesfidë politike të pandryshuar që është integrimi evropian, nga ngarkesa shumë e rëndë që ka ky integrim me 15 kushte. Tashmë 16, sepse teatri është një kusht, besoj më i rëndë se dhe 15 të tjerë. Është teatri brenda 11 pikave? Është një nga pikat? Jo, nuk është teatri, po flas në kontekst të çështjes. Dhe sigurisht duhet patjetër që të gjendë një mundësi për të formësuar qëndrime të përbashkëta dhe për të përmarrje përgjegjësisht sigurisht të gjitha atyre që kanë përgjegjësi në politikën në këtë vend. Ishte një tentativë serioze, presidenti na ka informuar që kjo nismë e tij është bërë publik, u është bërë prezant ambasadorit së Shtetit Bashkuar të Amerikës, ambasadorit të Bashkimit Evropian, edhe dy kryetarit Partisë Demokratike dhe kryeministrit që janë njohur me këtë nismë. Është një nismë që cilin opozita për pjesën e përgjegjësive të saj është e gatshme ta mbështesë, pa asnjë hezitim. Po pse po mbahet, po themi sekret ndaj publikut ky plan? Nuk ka asnjë sekret, çështja që ndonë. Pse nuk bëhen publike? Sepse kjo ishte ka qenë një sprov, e cila për të mos se afektuar me një debat shumë madh publik, me sa duket presidenti së bashku me partnerët e kombëtar zgjodhën ta konsumojnë në momentin e parë në mënyrë normale, në mënyrë konfidenciale, për të lexuar vullnetet e. Jo, se po kuptojmë që e dini të gjithë, për shembull, di opozita, di kryeministri, e dinë gjithë aktorët, por njerëzit e kryetarit Partisë Demokratike jemi të korrekt. Kryetari Partisë Demokratike dhe kryeministri i vendit dhe këta dy ambasadorë. Po këta janë aktorët kryesorë, po themi, opozita, jo të gjithë, kryeministri. Unë nuk kam ditur gjë. Po sot e dini apo jo? Përveçse, po mi më kam njihem kot mos pëtim. Jo, duhet të them që pse publiku nuk e di këtë gjë, pse nuk njihet. Ja sqarova pra edhe një herë, që të mos u mbasim kot e thelbi, kur është gjetur, është bërë e pamundur që t'i jepë mundësi që të kishte të formësohej vullnete në momentin e parë për te kamera, për të evituar emocionalitetet e panevojshme, gjithsesi me sensin e mirë që kemi një nismë që shkon deri në fund apo jo. Kjo është i qartë qëllimi për të zgjuar vullnetet, se në rast se unë vë një nismë të avonin dhe unë dhe ju nuk bëjmë dakord për këtë nismë, nuk kemi të shparaqisim në publik, qartë. Një nismë të abortuar. Pra, në këtë pikpamje, ka pas një diferencë të madhe, ka pas kryetari i Partisë Demokratike në emër të opozitës, ka shprehur gatishmërin për ato momente ku opozita mund të ishte kontribuese, pasi s'mund të jetë kontribuese në të gjitha momentet e kësaj platforme. Gatishmërin plot për këtë punë, ka një heshtje të plot nga përse takon kryeministri Rama, përkundër bile ka dhe veprime ofensive në të kundërt, pra Edi Rama, që të jemi shumë të thjesht në me që është Top Talk, është nuk ka vullnet dhe nuk ka asnjë dëshirë që të ketë një rrugëtim që të gjithë bashku ne të realizojmë hapin negociatave dhe integrimin evropian të ecë përpara. Ktu është një mungesë mundësie totale, është e qartë që kemi pasur gjithë ta themi shpesh, i vetmi njëri që interesuar për të bërë që kjo të ecë përpara është vetëm Edi Rama dhe askush tjetër. Unë e kam quajtur metaforikisht armiku i vetëm po i rëndësishëm i integrimit evropian të shqiptarëve dhe në këtë rast demonstroi që jetë një i tillë. E kuptova. Tani duket që ka një aktivitet të ngjeshur diplomatik. Ambasadorët po bëjnë ecejaket e tyre, takuan kryeministri Rama, ambasadori amerikan ka takuar 3 herë, gjithashtu edhe ambasadorët e tjerë, ambasadori gjerman është në një aktivitet të ngjeshur diplomatik. Çfarë po tentojnë të bëjnë ambasadorët? Nëse mund ta zbulojmë këtë gjë se ju me siguri keni. Nuk kam asnjë informacion për çfarë bëjnë ambasadorët.
Nuk çfarë po negociohet? Keni një lloj nuhati për këtë gjë? Nuk kam zero informacion për këtë punë dhe nuk kam sepse të kemi informacion, sepse po të kisha një informacion dhe bashkëndaje me ju, jo vetëm unë, po dhe opozita shqiptare, cila në të gjitha rastet ju e dini ka qenë shumë e qartë dhe të vërtetë me publikun, pasi nuk është një gjë që është një sekret, ai një gjë që na përket neve, është janë zgjidhje dhe momente të vështira të rëndësishme që u takojnë të shqiptarëve, nuk janë prona jonë. Okej. Në fakt nga kriza që të tilla, sikurse cilëson presidenti po dhe opozita, dilet përmes zgjedhjeve. Ju e dini këtë gjë apo jo? A ne mban globi të zgjidhet në këtë mënyrë në çdo vend demokratik? Dakor. Se nuk gjendet gjikundi në një republikë të ashtu quajtur demokratike dhe parlamentare, qoftë një republikë për një parlamentarizmi monarkik, që përveç votës asgjikundi nuk zgjidhet ndryshe. Vim tek çështja, tek thelbi i çështjes. Zgjedhje pa reformë zgjedhore nuk mund të ketë, me të paktën me kushtet që janë bërë zgjedhje deri në këto çaste. Mund të ju korrigjoj. Patjetër. Zgjedhje pa garanci elektorale dhe pa standarde elektorale. Që provon reforma. Jo. Të më falni ta, zgjidhim se është moment kritik. Zgjedhje pa garanci të standardeve dhe të mbajtjes tyre nuk mund të ketë. Reforma zgjedhore ka plot. Dhe vendi ynë ka parë shumë reforma, por të cilat kanë çeduar kur garancitë elektorale kanë. Po të majëroje do e bëja pyetjen deri në fund e parë se bëjmë interaktive, nuk kanë të keqe. Pra do thotë në këtë gjithmonë në vend kanë hyrë në krizë jo reformat apo kodet, po kanë hyrë në krizë garancitë. Është ai versioni i hershëm që kemi thënë, kemi ligjet e mira, por nuk i zbatojmë. Jo, në këtë rast ligjet, në këtë rast për reformën zgjedhore, i për zgjedhjet janë kriminalizuar e manipuluar për qëllim politik shumë qartë, duke rrëzuar standard demokratike, duke futur Shqipërinë në greminën e paradhomës diktaturës. Vim hap pas hapi atëre. Reforma zgjedhore do prodhoi këto garanci, ose duhet të prodhoi këto garanci që opozita... Krijon premisa. Premisat që të cilat nuk i bën vetëm reforma zgjedhore dhe kodi zgjedhor. Po patjetër, po është hapi i parë apo jo? Tani, juve praktikisht e keni braktisur, juve jeni një nga aktorët. Jo, nuk është, këtu është një korrigjim. Sa ta mbaroj dhe të mund qisht, nuk duat jem ofensiv, në asnjë rast me ju. Më pëlqen shumë kur jeni ofensiv, gjithsesi. Nuk ekziston fjala braktisje në asnjë vend, po ti ishte një vendim politik për të braktisur, e thoshim me gojën plot. Absolutisht, nuk është braktisur asgjë. Çfarë po ndodh me reformën zgjedhore pasi ju nuk jeni më në tryez? Edhe kjo nuk është e vërtetë. Kjo është një konstatim që ju e bëni në nxitim sipër. Në një takim të radhës, për arsye të një ngjarje, pasi ishte funerali i shtetit shqiptar, siç ishte teatri kombëtar, pra shteti po varrose, nuk një mbledhje e caktuar nuk u zhvillua dhe nuk u mbajt. Kaq. Ktu fillon kur por ju nuk vini në dukje që mbas 2 muaj gjysmë që Këshilli Politik mbledhje, fide për reformën zgjedhore, ka qenë kërkesa ime dhe zotit Bylyk Bashi, me insistim që ky Këshill të mbledhë dhe të vinë dha fate shumë të forta për të mbledhur të një maj. Besoj që jam korrekt në citimet e mia. Ju bëj pyetjet dhe pastaj marrim. Më fal një kuptim. Jam korrekt në citimet e mia? Ju me veten po. Jo me veten, jo. A është e vërtetë që ne kemi bërë? Nuk mund të jeni kaq i padrejtë me mua. Jo, kërkesën që të rifillonte pas 2 muajve që kemi bërë. Do të them diçka tani. Jo, ne kemi afaqojmë pra. Jo, është e vërtetë që kemi bërë. Po më të them diçka pra. Po jo, nuk e kursej po, dy po. Nuk është problemi këtu. Po Damian Gjeknuri sot tha që ju më referoni për të rritë, pëse gjithë më Damian? Po ti balafaqojmë për opinionet. Kjo është qështja dhe njerëzit kuptojnë kush ka ikur nga reforma ose kush është për reformë. Opinionet dhe faktet. Faktet më mirë. Okej. Sa opinionet nuk kanë asnjë vlerë. Mirë, opinioni është njëmi, faktet janë tyre që bëni veprim. Unë i vura tavoli. Okej. Damian Gjeknuri tha sot që ne jemi të gatshëm, tha, dhe po i presim le të vinë të reforma zgjedhore. Tani ju sapo tha që ndodhi një gjë, një akt që ishte teatri, që prodhoi këtë shkëputjen tuaj, me sa kuptova unë do riktheheni në tryezë. Sa do zgjasi zia. E bëj metaforikisht. Edhe një herë nga e parë. Edhe një herë nga e parë. Që ky këshill mbledhej. Pasi s'kishte vullnet që të mbledhej. Kishte vullnet për ta sabotuar. E keni kërkuar ju pra. E imponuam dhe ne me shkrim, jo me gojë. Dakor. Kët fakt un mirësisht po lëma ta kthej përgjigjen se unë pastaj nuk do pa të durim zgjedhore. Po pa të durim do të pyetim tonë. Jo, po do jap faktet e mia, pastaj merr asnjë ritëm bisedë. Jo, mora un faktin tuaj që pastaj nuk do që të bëhet reforma. Por duhet ta thoni në mënyrë të prerë. Dhe ka një gjë, ka dhe ju dini përpara me qenë çështë opinionesh, po Gjeknuri, momenti që do fillonte ky moment, tha që dhe atë kuptoj mirë qartë, opinion e vete, që ne presim një infarkohë, pas e mund jemi detyruar të miratojmë, dhe po ditën që do fillon të kjo, Edi Rama tha që nuk më interesojnë farë për përpëzim të opozitet, më interesojnë rekomendimit të së bëjo dirit. Tani unë jam i detyruar të imponoj, si gazetarë të thoni,
To janë të vërtetat për vullnetin. Vullnet të fort nga opozita, mungesë e marr vetëm nga logjika ime, më dëgjoj. Jo, në kuptim fakteve. Po, po, fakti është që s'mund të ketë deduksione pa fakte. Ato që thoni ju, ato që thot pala tjetër. Shiko tani, më fal një sekondë. Një sekondë pra. Damian Gjiknuria dëgjova sot në parlament. Po mua ke dëgjuar? Po patjetër, më lër që ta bëj që mos bëj ka interaktive si. Patjetër është interaktive ndërkohë. Damian Gjiknuri tha sot në parlament. Ne tha kemi shumë dasi, tha me palën tjetër, por hajde ulemi dhe t'i diskutojmë do gjëra. Në qoftë se nuk do bijem dakord, kemi rënë dakord që të mos bijem dakord, por të pranojmë një arbitër ndërkombëtar, që është Odiri. Nuk është e vërtetë. Ja ta them ose si gjendën e vërtetë. Po flas për faktin çfarë thot pala tjetër, ti ballafaqojmë dhe pastaj shohim. Unë marr mirëqenë që ju, po, vazhdo. Mirësisht lehtën e përgjigje. Unë nuk do t'i referohem fare opinionet mia, as të tuave, as të Damian Gjiknurit. Po referohem asaj që ka marrë veshja politike. Po. Karta kanta, verba vola të thotë latin. Okay. Në të është thënë që SB Odiri asiston, jo merr pushtetin për të vendosur zgjidhja. Pra në qofë se në tavolin hidhet, po themi, ky mënyrë rregullimi i kolegjit zgjedhor. Ky mënyrë rregullimi do të jetë Gjiknuri apo interpretoj gabim? Gënjeu apo interpretoj gabim? Nuk merr pyetë Damianin, unë do të them si të vjen kjo gjë. Unë e kam thashë. Po fakti është pra, mos ma copto përgjigjen. Pra, është vën asistues. Mund të duhet materiale të tjera shtesë, mund të duhet ekspertizë teknike. Këtë rol ka ose Beodiri. Vendimarrja nuk është ose Beodiri, është konsensuale. Dakor. Të gjithë palët mbas logjikës, kur do uleni për konsensus? Kur do uleni për konsensus? Është tavolinë fal, është shumë oferta e opozitës me të gjitha çështjet ose bëu diri, të zbërthyera në akte konkrete janë mbyllur në datën 29 shkurt. Pra, më fal, kjo datë juve nuk ju thot gjë se nuk jeni të vëmendshëm. Më fal, 29 shkurt janë depozituar të gjitha draftet tavolinë. Dakor, pra, dhe pritet opinion nga pala tjetër. Pra, ju i keni çuar disa kushte që mendoni? Jo kushte. Po kushte janë? Jo, janë kushte. Çfarë? O Denis, janë zbërthimi, rekomandimi, rekomandimi. Edhe pse po ju them kushte, se ashtu i cilësoi Damian Gjiknuri sot, ana sjellsa kushte merri bëni këto. Jo, kushte. Po kështu janë. O Denis, të ty të intereson e vërtetë ashtu. Patjetër, patjetër. Intereson publikut. Në qoftë se ose më diri thotë duhet të rregulloni këtë gjë, kjo duhet të përkthyer në ligje, në vendime. Dhe këto të zbërthyer në akte teknike për kaçi që zbërthejnë, janë vënë në tavolinë nga ana opozitës. Kto nuk janë kushte. Ky është, ja ky është përkthimi në ligje dhe në vendime. Duhet dhënë një opinion për to, me vullnet, me dhe shpreh vullnetin të mirë që të gjejmë zgjidhje. Topi është në tryezën e tyre, ata duhet japin një përgjigje. Po se japin përgjigje ata, nuk vazhdon reforma. Po si do? Nëse ju më thënë përgjigje, do të bëjë bëj monolog. Ata po thonë që hajde ulni në tavolinë të diskutojmë para një javë. Po prish puna e tyre kjo është çështja. Po si ka se ka refuzuar një tavolinë. Se duhet ndikoj një çështje që është teatri, reforma. Se është ndikim teatri, a themun sepse ndikon teatri, nëse ti ke durim ta dëgjosh. Po patjetër se do të. Sepse garancia e zgjedhjeve, një garantë e garancia e zgjedhjeve është sjellja e qeverisë në zgjedhje, që është një kapitull në vetë të raporti i më i fundit i Odirit. Është çështje më vete. Dhe mbasi një polici del rrugëve dhunon të mathë të vogël dhe del në mbrojtje të antiligjit, pasi ju keni dëgjuar sot një badërdim me fjalim të Edi Ramës, po 12 shkelje ligjore të kryera në xhiron e 24 orëve, në flagrante të ligjeve të kushtetutës, edhe të elementeve themelore të cilat mbajnë një shtet juridik në këmbë, nuk pati asnjë përgjigje. Tani, çështja është e tillë, në këtë moment, elementi, garanti, ekziston më? Mund të vlejë ky garant? Ky garant që dhunon po duke shkelur gjitha ligjet. Tani po kërkojnë një qeveri teknike, ndërkohë kjo është në kuptimin e kësaj. Ne qeveri kujdestare po, të modelit, po themi Maqedonas, 100 ditor. Është kjo tek kushtet që keni paraqitur në Tiranë? Është në opcionin e zgjidhjeve të cilat konsolidojnë reformën. Pasi dhe fat që përgjigje. Më fal ta them. Ne të gjitha zgjedhjet kemi pasur kod zgjedhor, të mirë dakordsuar nga palët, por ky lloj vullneti, kjo futje e duarve qeverisë aty është çuren problematik që ti nuk më referon mua, apo ata të tjerë thon të tërmet komisarit policisë gjithë shkatruan zgjedhjet. Dhe nëse shkruajmë garantin, ne kodin mund ta shkruajmë më parë nesër. Si ti garanti? E kuptova. Tani kjo është shumë e thjeshtë me shumë mirë kuptim nga ana jote, unë kërkoj përgjigje të telegrafike për shkak kohës, jo për shkak të sepse na pyetjet tuaj mirësisht duhet të jenë pak më të shkurtra. Do doja t'ju pyesja për sistemin. Sot kryetari Lulzim Basha i Partisë Demokratike tha që ka në kokë idenë e një ligji dhe ndryshimit të sistemit në majoritar me dy dhoma. Nuk ka asnjë propozim. Dje deklaroi. Nuk ka asnjë Lulzim Basha. Nëse se orienton, nuk e citon korrekt, sigurisht mund dali jashtë tekstit. Ne kemi një version tonë. Në radhë të parë kam dëgjuar shumë mirë. Kemi një version tonë për një majoritar. Mund të kemi lloje-lloje në tavolinën e në tryezën e
reformë zgjedhore, nuk ka asnjë variant sistemit të propozuar nga opozita. Juve çfarë keni? Falë më pyetje, keni parë që të tavolinë reformës në një variant propozuar? Dakor, për dakor, gjithë palët, pra palët kryesisht që janë në ne nuk kemi të tavolinë. Juve vetë nuk mendoni që duhet propozoni diçka? Nuk kemi propozuar si sistem, kaq pa. Okej, e kuptova këtë gjë. Tani për teatrin duhet flas se u prek pak më parë. Si do të vazhdojë historia dhe agjenda me teatrin? Ju do vazhdoni të jeni në këtë rol që keni marrë përsipër duke mbështetur aleancën për mbrojtjen e teatrit apo do ketë një aksion tjetër më të fuqishëm opozitar? Ky është një aksion radh pas shumë dimensional, pasi të gjithë papreshtin janë aty sepse përfundimisht është thashë në 17 maj ka është ekzekutuar funerali i shtetit ligjor. Po. Praktikisht secili papreshtim prona ime, prona jote, Top Channel i këtu, janë, mund t'jenë viktima të një fadrome për të një ruspe, pasi mund të mos jepet mundësia as tan kohët si që ndodhin në teatrin kombëtar, ku u morë vendimin 15 dhe u ekzekutuar 17, edhe kohën për të ankimuar që e lejonte edhe partia punës kohën e saj nuk e la. Dhe të gjitha dhe është prishur 5000 metra katror pron, nga 1100 metra të miratuar me vendim shitë të ministrave, pra ja, shkatrojnë ditën për ditë. Bëhet ekspertizë teknike që nuk mund të rinë këmbë teatri, ndërkohë që nuk bëhet ekspertizë teknike. Erion Veliaj tha ankimim administrativ, jo kushtetues. Denis, lutem gjithmonë, citoj njërë të vërtetat, më citoj gjithmonë Damianin o Erion. Pa e tërë do të citoj. Këto e fakto, unë nuk merë në opinione, unë merë vetëm e fakte. Falë, vedim që ministra nuk është prona ime, është prona jotja. 1126 metra ka kaluar, ka prishur 5000 metra. Ka prishur teatrin eksperimental pa ekspertizë. Dy. Kanë marrë vendimin datën 15, 10 ditë sot ligji pushtet lokal, ka 10 ditë të detyrueshme, nuk mund të ekzekutohet për 10 ditë. E prishën brenda pa pritur asnjë lloj afati ankimimi. Rrëmbyen pronën kombëtare, ja dhan bashkinë në shkeljet e kushtetutës. Kto janë përgjigjet jashtëzakonshme, të cilat për shkak të cilës aksioni ynë është atje se është aksioni ynë i gjithë, është aksioni ynë dhe kameraman të gjithë. Po bëjmë brenda drejtat bazike që ndajnë. Diktaturën e demokracia, kapitalizmin e socializmin. Për meran kam me teatrin janë prekur, lënduar shumë emocione njerëzish që jo emocione, janë lëmëcuar dhe dreta bazike. Emocionet janë emocione, dreta bazike janë dreta bazike. Më lërë të flasë në emër të emocioneve të njerëzve. Shumë njerëz të cilët nuk janë as me PD-n, as me PS-n, as me LSI-n, janë njerëz të cilët jetojnë në këtë qytet edhe duan që, ose mund të donin që të ishin në protest, por nuk dolën sepse aty mund të identifikohen sikur janë pjesë opozitës. Ju mendoni që kjo pengon? Këto janë truke. Okej. Këto janë truke. Atje ju e keni parë protestin e prind Aleanca për Teatrin, është mbështetur nga Aleanca për Teatrin. Nuk ka folur asnjë lider politik. Nuk janë folur asnjë ik, Monika ik, janë rrahur. Nuk ka pasur asgjë këtë truke muhabete pa asnjë kuptim, secili ka vendin e tij. Un jam atje në radhë parë në emër të atij teatri që kanë parë përpara se të ekzistonin partitë politike të pluralizmit dhe kushdo që ti shmanget në këto sebepe, është ortaku Edi Ramës për të shkelur dhe të dhunuar ligjin edhe rendit publik. Faleminderit Petrit Vasili për gjithë dinamikën edhe mendimet edhe në Top Talk. Këtu përfundon Top Talk për ditën e sotme, qëndroni me Top Channel. Faleminderit që ishit me mua, bashkë më pafshëm jashtë.